Në vigjilje të 11 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Kosovës, kryetari i komunës së Gjilanit Lutfi Haziri ka ndarë çmimet nderi qytetit për 8 personalitete që kanë dhënë shumë për sportin gjilanas. Gjelal Behluli, Naim Regjepi, Zeidi Regjepi, Nejat Behluli, Ekrem Rukovci, Shukri Sulejmani, Shemsedin Abazi dhe Selami Osmani Bezi post mortum janë personalitetet që janë nderuar sot. Në kohët ma të shtira, në okupimin ma të rëndë dhe mbjetesa njerëzore në atë parë, dhe mandej kolektive e qytetarëve tonë ka qenë e pa imagjinueshme nëse nuk ka qenë roli dhe kontributi gjithë juve që jeni këtu në organizim veprimtari, në organizim alternativ tjetës të kulturës, sportit edhe të formave të mbjetese që në atë kohë kemi organizuar. Edhe njerë që le kam okrenar me loja, si që është e kremi këtë rast, po të rast me emën, si që ka thirë krejtë Gjilani, edhe shema që i takoni gjeneratës së artë futbolën Gjilan, edhe organizimi i ma vënë shumë, edhe mështetja, edhe njerëzore, edhe financiare. Në atë kohë ka qenë jetike për me pasë sëtë këtë ditë barë që pojëtojmë këtë bashkë. Pa dalim, supo që kemë përnu atërë edhe kësa jere, pa kur fardalimi, ne ju falenderojmë. Ndërkaq personalitetet që janë nderuar sot kanë shprehur falenderim për nderin që i është bërë për veprimtarinë e tyre jetësore. Ndryshe në kuadër të aktiviteteve për 11 vjetorin e pavarësisë së Kosovës, është sjellur deklarata e pavarësisë nga qeveria e vendit në qendrën e qytetit të Gjilanit. Deklaratën e pavarësisë së Kosovës e kanë pranuar edhe 6 komuna tjera.